Mirëmëngjes, Jardi, shpresoj që jesh gjumë mirë. Ne jemi këtu në Ferizaj, afër stacionit të trenit, ku këto ditëve të fundit i shtuar një mural i ri kësaj pjese. Ne jemi këtu pra me autorën e këtij murali, pra Vera Sulejmani, e cila tashmë ka më na tregu pak më detajisht se çka përmban ky mural dhe si ka shkuar tërë procesi. Mirëmëngjes, pra Vera. Mirëmëngjes, Patrisa. Me qenë që jemi këtu te stacioni i trenit, apo na tregon se pse e keni zgjedhur këtë lokacion, çfarë historie përmban në vete? Qysh prej fillimit të përgatitjeve për këtë edicion të festivalit të muraleve, stacioni ka qenë pika kyçe të cilën ne kemi dashur me punu. Tema këtë vit ka qenë shtëpia. Shtëpia shumë e madhe, por na jemi e fokusu në trajtimin e historisë tonë të vitit 98, 99, të pjesës e Egzodit. Stacioni ka qenë qendra kryesore, lokacioni kryesor ku na prej të cilët kemi marrë rrugë dhe kemi braktis shpinë tonë, vendin tonë në kohën e luftës. Do të thotë ju jeni vajza dëshmorit, Grysel Sulejmani, i cili po ashtu ka studiu artin figurativ. Si ju lidhjuve arti me babajnë? Unë kom trashegu talentin prej babit, qyshe vogël, në dëgjë histori nga mami që babi kur ka pikturu, unë gjithmonë jam kohën pranë ti dhe kom dërhy ka pak në pikturat e ti. Prej atëherë dhe e kanë po talent në tem, më ndej të rritë, të zhvillu me kurset të ndryshme, më ndej kom arrit me studiu pikturën, ku dhe tashtë ma kom rri mu bo profesioniste në këtë lami dhe ndihem shumë e lumtur që jam vazhdimësi edhe punës babit përveç që e ushtroj tashmë pasionin tem dhe kjo ka qenë dhe arsyeja ku edhe tema i shkoj kjo shumë që këtë punë më ja dediku babit. Do thotë ai ka qenë inspirimi kryesor për punimin e muralit? Po, për këtë mural po, definitivisht. Sa kohë ju ka marrë punimi? Punimi ka zgjat krejt procesi 4 ditë, po gjithsesi që mendimin e artistëve të rinj, të grupit të rinjëve të festivalit të muraleve, artivistave, me Antikën, me Gentritën dhe me Doborën, që dua t'i falenderoj shumë për gatishmërinë dhe për ndihmën që e bojnë gjatë gjithë kohës në festivalin e muraleve, jo vetëm në këtë projekt. Emrat e tyre e kemi atje, po, do thotë, Antika, Gentriti, Dobora. A janë këta student që ti jep mësim piktura, apo a janë, do thotë, edhe kolegë tu? Tashmë janë kolegë të mi, sepse janë studenta të vitit të parë të artit të pikturës, të skulpturës, drejtimeve të ndryshme, po janë edhe ish në zonësa të mi, kanë qenë shëmbullorë. Si e kam prit qytetarët këtë mural, duke di që në Ferizaj tashmë që e ka nisë me punu edhe shumë muralet të tjera? Kjo ven, kjo pik, është një pik që është shumë e frekuentu në gjatë ditës prej qytetarëve. Dita ka qenë shumë e gjatë, procesi punës ashtu prej mëngjes deri në perëndim të diellit dhe gjatë gjithë kohës jemi kanë në kontakt me qytetarët. Na jemi kanë të punu edhe gjatë gjithë kohës janë nalë, kanë komentu edhe kanë uru. Kemi marë fjallë shumë të mira, është taman qaja që na e kemi mendu, që fjallë kanë qenë që është ideja e duhur në vendin e duhur, fotografia e duhur në vendin e duhur. Jemi shumë të lumtura për që kemi arritë qëllimin të aman, që që kemi pas konceptin, që që kemi mendu edhe ashtu ka dalë. E sa keni pas përkrahje për i komunës apo për Ministrisë të Kulturës që me u punu murali? Stacione, objekti stacionit është objekt në mbrojtje dhe me kërkesën tonë në Departamentin e Trashëgimisë në Ministrinë e Kulturës kemi marrë përgjigje pozitive. Prej komunës kemi përkraje permanente, por një ashtu edhe murali dihet që ka një kosto, begi të madhe, gjithashtu është përkra dhe nga Ministria Kulturës dhe Departamenti Kulturës që dua t'i falenderoj shumë. Pranvera, faleminderit shumë që i ndave këto informacione me neve, unë veç përgëzoj për punën që e ke bërë dhe veç të uroj suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë.